as pensionet, por taksa e pastrimit. Në mesin e vitit 2020, qeveria vendosi të mbyll landfillin e Porto Romanos në Durrës, pa menduar fare një vend tjetër për depozitimin e mbetjeve. Menjëherë pas kësaj, qeveria i imponoi bashkisë së Durrësit që të lidhte një kontratë me kompaninë Fantazm të Klodian Zotos, kompani pa historik, pa kapital, pa përvojë, por me mik shumë të fortë në qeveri. Kryeministri thotë se nuk e një as pa Klodian Zoton, por në video me zë dhe me figurë e kemi parë të shfaqet vetëm pak metra larg tij në ceremoninë e inaugurimit të inceneratorit të Elbasanit. Në vitin 2020, kjo bashki u merrte qytetarëve dhe bizneseve 112 milion lekë të reja prej taksës së pastrimit. Mirë po, duke filluar nga viti që vjen, bashkia Durrës e drejtuar sot formalisht nga Emiriana Sako dhe faktikisht nga Vangjush Dako, do të marrë qytetarve tre fishin e kësaj shume. Rumbullak 315 milion lek të reja. Këshillit bashkiak të Durrësit ju duk një ide e shkëlqyer që qytetarët të paguajnë tre herë më shumë taksën, prandaj e miratoi direkt pas një vot kundër këtë propozim. Por prap nuk gjejnë të ngopur. Në vitin 2024 dhe 2025, parashikohet që kjo shifër të shkojë në 320 milion euro. Kjo dihet fare mirë se çfarë pasojash do të sjellë. Këto para do t'u merren qytetarëve për të trefishuar fitimet e Klodian Zotos. Mirë halleve që shtoi pandemia dhe tërmeti. Por tani qytetarët e bashkisë Durrës do duhet të kenë mbikuris dhe Klodian Zoton e famshëm të aferës së inceneratorëve. Pyetjet që kemi për sot vijojnë si më poshtë. Pyetja e parë, me çmendje trefishoni një taks bashkiake pa ndërhyrë fillimisht qoftë në rroga apo në pensione? 2. Përse krye bashkiake Asako dhe këshilli bashkiak i Durrësit e pranuan me një herë këtë propozim radikal? Kush i detyroi? Mbi çfarë arsyetimi apo studimi u kërkua trefishimi i taksës së pastrimit? 3. Ku do të depozitohen tani mbetjet e Durrësit? Në cilin incinerator do të digjen dhe ku ndodhet ky incinerator? Deri tani nuk kemi parë as edhe një. 4. Ku janë dokumentet që qartësojnë veçoritë teknike të këtyre incineratorëve? Çfarë teknologjie përdorin? Se ju në fakt incineratori thoni dhe kazanit mbeturinave që digjet në sharr. Tregoni se ku ndodhet ky incinerator dhe do të shkojmë së bashku dhe do ta shikojmë së bashku me mediat. Dhe 5, spak, sa valjum të kanë dhënë që ende nuk po zgjohesh dot nga gjumi. Këto para që diskutuam deri tani nuk do të kthehen më kurrë banorëve të Durrësit. Këto para nuk kanë destinacion as pak pastrimin. Kjo taks nuk do të bëjë Durrësin më të pastër, por do ta bëjë më të vjedhur. Trefish më të vjedhur. Kjo është taksa që banorët e Durrësit do të paguajnë për Klodian Zoton në Arrati dhe për shefat e tij në qeveri. Kjo është taksa Zoto, taksa e incineratorve që duhet paguajnë të gjithë shqiptarët bashki më bashki, duke filluar nga Durrësi, sepse qeveria Rama kujdeset për qytetarët pa dallime politike dhe krahinore. Edi Rama i vjedh të gjithë qytetarët një lloj. Banorët e Durrësit nuk do të mbajnë me para një hajdut në Arrati. Durrësakët nuk do të paguajnë një taksë që nuk ju kthehet më mbrapsht. Durrësakët nuk do të paguajnë, qeveria do të paguajë. Ju faleminderit.